mbetemi tek vendimi i sotëm i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, po ashtu edhe tek zhvillimet në dy grupimet e Partisë Demokratike. Do të më bashkohet në një lidhje të drejtë për drejtë kryetari i Partisë Demokratike Dega Shkodër, zoti Xhevdet Amuli. Ju përshëndes, zoti Amuli. Përshëndetje. Sot ishte dita e regjistrimit të Partisë Demokratike në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Partia Demokratike po shkon drejt regjistrimit me firmë dhe autorizim të zotit Lulzim Basha. A keni komunikuar së fundmi me zotin Basha dhe jeni në dieni të planit të tij? Në fakt ditën e prante, ditën e hanë ne kemi pasur një mbledhje me kolegjin e kryetarëve në Tiranë me kryetarin aktual, zotin Engelet Alibej, një takim ku ka zgjatur më shumë se 3 orë dhe janë diskutuar një serë çështje për sa i përket datës 17 maj, njëkohësisht për kandidatura, si do të dilet me kandidatura, si do të dilet me listë të këshillit bashkiake, njëkohësisht për timin e strukturave në tabelane ku janë të paplotësuara etj. Janë diskutuar ditën e hane. E qartë, zoti Basha ka qenë pjesë e këtij takimi i cili është të mbajtur mes jush edhe zotit Alibej, po ashtu edhe të tjerë përfaqësuesve të Partisë Demokratike? Jo, zoti Basha nuk ka qenë pjesë e takimit. Pjesë e takimit ka qenë zoti Alibej, kryetari që është i komanduar deri në datën kur do të caktohet kandidimi edhe përzgjedhja e kandidatit. Si pas statutit që është deklaruar nga sekretari i përgjithshëm, zoti Gazmend Bardhi, para shumë kohësh, para 16 muajsh, aprësisht, ishte në momentin kur zoti Bota ka dhënë dorëheqjen. Zoti Amuli, kënjeni ju si kryetar të Partisë Demokratike, zotin Basha apo zotin Alibej, dhe kush po e mban peshën e logos dhe të vulës të Partisë Demokratike si pas jush? Unë personalisht, unë kam dhënë mendimin tim që në deklaratën e parë që kam dhënë, bile mesatjon me televizorin tuaj e kam dhënë, unë asnjëherë nuk kam kenë dhe nuk jam me kultin e individit, por në çdo kohë, edhe sot si vazhdoj, unë jam me siglin e Partisë Demokratike, mbasi sigla e Partisë Demokratike është një diçka e rëndësishme për të gjithë demokratë Shqipërisë. Është një vlerë shumë e madhe për cilin do demokrat që ka kontribuar për këtë sigur. E qartë, si edhe nëse zoti Basha apo edhe nëse zoti Berisha do t'ju ftonin ashtu siç ka bërë zoti Alibej gjatë së hënës siç ju tha, do t'ishit i pranishëm? Zoti Basha ka të gjithë të drejtën të marrë pjesë në çdo takim. Nëse do ju ftonte ai, meqenëse po flasim për disa kryetar, pasi secili pretendon se është kryetari. Nëse do ju ftonte Basha apo zoti Berisha, do të ishit po një lloj pranishëm si tek zoti Alibej? Unë i pranishëm jam vetëm tek kryetari i partisë që është në detyrë për momentin tek zoti Alibej. Do të ishe i pranishëm në çdo kohë. Kurse për sa i përket individëve, fraksioneve të tjera, personave që duhet të përçojnë Partinë Demokratike, unë nuk do të jemi pranishëm. Mund të diskutojmë, mund të flasim, se në fund të ditës të gjithë demokratë janë, por kur siglin e Partisë Demokratike, kontributet e Partisë Demokratike, vlerat e Partisë Demokratike, do t'i kalojnë edhe do t'i kalojnë personale, për hallat e veta, për problemet e tyre personale. Unë nuk jam me asnjë person edhe nuk do të jem me asnjë person që do ta shfrytëzoj në këtë mënyrë Partinë Demokratike. E qartë, dua të ndalemi pak në Shkodër, veçanërisht në bashkinë e kësaj të fundit. Oferta e zotit Alibej po refuzohet nga zoti Berisha, ndërkohë a jeni ju gati të pranoni në Shkodër kryebashkiakun aktual Bars Pahia si kandidat të Përbashkët në siglën dhe logon e Partisë Demokratike? Për sa i përket primarëve që ka zhvilluar zoti Berisha nëpërmjet fultorës në Shkodër, gjithmonë flas për Shkodër, se unë pak a shumë i kam njëkë në gjithë Shqipërinë, por jam këtu folur për Shkodër. Partia Demokratike në Shkodër ka një antarësi prej 6000 antarësh. Dhe në periudhën kur zoti Berisha ka zhvilluar gjëja primare në Shkodër, si për mua nuk janë primare, kanë votuar, veti kanë deklaruar, veti ka organizu votimet, veti ka numëru votat, kanë votuar 1400 persona, 1400 antarë Partisë Demokratike, edhe ata antarë Partisë Demokratike faktikisht janë, por unë nuk mund t'i quaj primare
ato primore që janë zhvilluar në Shkodër, prej 6.000 antarëve, votojnë 1.400 edhe të merren të një sena si primore këto si ka zhvilluar në Shkodër, zoti Berisha, unë nuk jam dakord. E qartë, por zgjedhja zotit Faia është për te primarëve të zotit Berisha, sepse kanë votuar qytetarët, ne tashmë po flasim për atë si kryetar aktual, pa analizuar rrugën e bërjes të kryetari bashkisë Shkodër. Se si kanë votuar qytetarët për zotin Faia para në afërsisht para një vitit, atë di më as njëri, se unë e kam shprehë edhe shprehi dhe menimin tim, edhe mua mirë se e di unë gjanin edhe gjanin e partijës demokratike edhe periullën e votimit në qytetin e Shkodrës, në atë periullë kohet nuk më marrë mendja se do të di në një prej kush do të qoftë. Por gjithsesi, edhe prishja... Nuk do të pranoni të zotin Bartës Fahia si kandidat për bashkët partijës demokratike në Shkodrë? Në Shkodrë unë nuk jam dakord, Bartës Fahia mund të hynë me një kandidatur tjetër të partijës demokratike, nëse duhet të bashkohet partija demokratike edhe tjetë si një trup i vetëm. Ka të gjithë të drejtën zoti Fahia edhe një kandidat tjetër cili do të qoftë ai i Partisë Demokratike në Shkodër, faktin të futeshin të bëhet një sondazh nga votuesit, jo thjesht për Partisë Demokratike, jo nga struktura e Partisë Demokratike, por të bëhet një sondazh nga qytetarët e Shkodrës. Me si dihet se Dega Shkodrës është shumë e madhe, ka edhe një numër shumë të konsiderueshëm të votuesve, por edhe një pozicion shumë të gjerë gjeografik. E qartë, zoti Amuli... Nëse nuk zgjidhet kjo rrugë, për mendimin tim, është shumë e vështirë të delet me kandidaturën e fundtores. E qartë, duke qëndruar në këtë linjë. Reformën e parë, që ka bënë bashkinë e Shkodrës, e ka filluar me administratorët e njësive administrative, duke i shkakuar nga puna, me drejtora, me drejt e nivelli i kryeplezve është marë zotis Fahia. E qartë. Që që nuk është krejt e letrave, nuk është e kolajshme të thohet aja. Po anëvarësi si nga dorën e kemi shtërje, se në fund të ditës të gjithë demokratian ata si kanë votu edhe anajnë, të gjithë demokratian, por nëse ne dojmë bashkojmë partinë demokratike, duhet të lojmë hallet tona personale, duhet të lojmë hallet tona dhe i marim gjërat sërëzisht, jo për intereset e mija personale, ose për intereset e kushdo që ofta i. E qartë, zotja Muli, nëse ne mbetemi të kjo linjë, duke mos pranuar zotin Spahia si kandidat për bashkët partijës demokratike në bashkin Shkodër, ju personalisht, a jeni gatshëm që të kandidoni për këtë bashkin në siglën edhe logon të cilën manë zotja Libejaj? Alo? Po, nuk e di nëse më dëgjuat pyetjen e radhës? Nuk të një gjova. Atëherë po ju thoja, duke qëndruar në këtë linjë, pra duke mos qënë dakord që zoti Bartës Fahia të jetë kandidat i përbashkët i grupimeve të partijës demokratike në bashkinë Shkodër, ju personalisht, a do të pranoni të kandidoni në siglën dhe logën e partijës demokratike që mban zoti Ali Bejaj? Nëse partija demokratike më thotë se cili do të jesh kandidati i partijës demokratike, unë do të kandidoj pa tjetër. Nëse partija demokratike do të caktoj dikën tjetër, unë pa tjetër si do të punoj njësoj si kur të jem unë kandidat për partijin demokratike. Që si unë nuk ka se kam nëjgja personale, absolutisht nuk i kam gjonat personale me askem, por si që thashe dhe parë, partija demokratike është një aset komtarë. Edhe personi që ka ndalë, personi në fjallë, që ka ndalë nga primaret, nuk ka marrë asë 30% të votë, si të kanë asë 25% të votave të paktën të antarësis, nga 6.000 antarë, kanë votu 1.400 antarë. E qartë, përmonde me njerë, që të mos bija me përsëritje, me qënë se kemi edhe pyetje dhe tjera. A është zgjidhja tërheqja e Berishës, apo jeni gati të ulen në tërhecë për të negociuar edhe me zotin Berisha? Por zotit Berisha i ashtënjë dora demokratëve edhe zotit Berisha i ashtënjë dora për bashkimin. Jemi në këtë lidhje të drejtë për drejtë me kryetarin e Partisë Demokratike Dega Shkodër zotin Xhevdet Amuli, ku jemi duke diskutuar për zhvillimet më të fundit të brenda Partisë Demokratike, për fshirjet e zhvillimeve të sotme në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Po, zoti Amuli ka pasur një ndërprerje pak sekondëshe, mund të vijojë me logjikën aty ku ndërprem. Po.
Zotit Berisha i është bë kërkesat, Zotit Berisha i është shtenj dora, e ka sqaruar mua së njëjtë edhe sekretari i përgjithshëm Partisë Demokratike, edhe ditën e djeshme Zoti Gazan Bardhi, që që i është bë kërkesa të gjithë demokratëve që të ulnat në një tërës, me si ditë janë në limit edhe koha nuk pret ma. Me si nëmë, edhe nëse nuk është zgjidhur ajo çështja e problemet ligjore, ne të vazhdojmë fushatën edhe të bim dakord në konsensus me kandidatë të herë më parë që të dalin në fushatë. Atëherë mrapa të zgjidhen problemet tjera. Por Zoti Berisha nuk pranon me bëa lidhje, nuk pranon me bëa kompromis me Partinë Demokratike Zyrtare. Pasi Partia Demokratike aty duket si pronë e tija. Por nuk është vërtet, nuk është pronë e kërkuj Partia Demokratike. Tek Partia Demokratike jena shumë që kena kontribuar që në gjenes, na kena kërkuar një Parti Demokratike si gjithë Evropa. Nuk kena kërku Parti Demokratike si ta kenë pronë private, absolutisht kërkush prej nesë. Por ta ushtroj të tyre e kryetarit ose të kryeministit, ose të ministit, ose të kryetarit DEX, ose të kryetarit bashkisë, pra e qartë, e qartë. Sa duhet me kenë. E qartë, zëra Muli, duhet të vjojmë më tej përsa u përket... E qartë, duhet të vjojmë më tej përsa u përket edhe pyetjeve. Na mbetën më pak se 2 muaj përpara se të mbajnë në zgjedhjet vendore të 14 majit, edhe një vit më parë Partia Demokratike ishte përçarë, por e vetmja bashki të cilën arriti që të ruante është Bashkia e Shkodrës. Sa janë shanset për të fituar në Bashkinë Shkodër Partia Demokratike edhe në këtë zgjedhje? Kujtojmë kur tashmë për disa muajsh është i larguar edhe Zoti Agron, çela i cili më parë bashkëpunojmë Partinë Demokratike për sa u përket zgjedhjeve ku Zoti Bart Spahia u bë kryetar bashkia. Dhjetë e punë që kudo që Partia Demokratike të dalin me dy kandidatura, gjithkund do t'jene vështirë fitorja e Partisë Demokratike. Po avarësisht se nështë në qyteti Shkodrës, të potmarit farasysh dhe të aritmetika në asë një kohë nuk tenë faktikisht të gabësh. Partia Demokratike me Partinë Socialiste në Shkodër ka pas afërsisht 2 fishin e votave. Partia Demokratike ka pas 30.000 vota, kurse Partia Socialiste ka pas 15.700 vota. Dhe thoni të kanë afer 2 herë ma shumë se sa Partia Socialiste. Mirë po, prishja e koalicionit faktikisht deputetit Qela me shpinë e lirisë e damton, e ka damtu shumë, me sa kam po, me sa shofun, në numra, masi, si që thosh, aritmetika nuk lënë të gabosh, mësi Zoti Qela në Bashkinë Shkodër... Ka dëmtuar Partinë Demokratike, apo si pasysh ka dëmtuar vetëm grupin e Rithemelimit? Shkurtimisht për ta përmbyllur edhe bisedën. Jo, ai damton grupin e Rithemelimit. E qartë, LSI-ja në Shkodër, asë njëherë nuk ka kënë në alevansë në Partinë Demokratike me përjashtu zjedhët e 2013 zjedhët e parlamentarë. E qartë, unë ju falenderoj për intervistën dhe cilën e kemi realizuar së bashku.